Në Ballkanin Perëndimor, Bashkimi Evropian duhet të lëvizë më shpejt në mënyrë që vendet e rajonit të bashkojnë Unionit sa më shpejt që të jetë e mundur, deklaroi ministri i jashtëm austriak Alexander Schallenberg. Ne jemi të vonuar dhe duhet të hapim në fund negociatet antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Duhet të vazhdojmë Bosnjë-Hercegovinën dhe të përfundojmë çështjen e heqjes së vizave me Kosovën, theksoi ministri i jashtëm austriak gjatë një takimi me homologun grek Nikos Dendias. Lufta në Ukrainë tregon se BE-ja duhet të ecë përpara për të marrë ngjirin e saj, vendet që janë më afër zonave të konfliktit dhe ato të rrethuara nga shtetet anëtare të BE-s, shtoi ministri i jashtëm austriak. Ministri i jashtëm grek theksoi nga ana e vet se rajoni ynë është plot me sfida. Ballkani Perëndimor është një pjesë e rëndësishme. Ju falenderoj që jeni pajtuar në mënyrë kaq të hapur me agjendën europiane të Ballkanit Perëndimor. Ne gjithmonë themi se nuk ka rrugë tjetër veç rrugës europiane. Nëse nuk japim Ballkanit Perëndimor shpresën e antarësimit në BE, shoqëritë atyre vendeve për mendimin tim modest do të jenë viktima të tundimeve që vijnë nga palë të tjera. Ne duhet të punojmë së bashku në mënyrë që negociatat me Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut të hapen përfundimisht, a theksoi ministri i jashtëm grek. So that negotiations between Albania and North Macedonia finally start.